Përdorimi i burimeve publike është një problematik që ka shoqëruar çdo fushat elektorale në vendin tonë. Pavarësisht se ndërkombëtarët bëjnë thirrje çdo fushat që kësaj shkeljeje t'i jepet fund, duket si një mision i pamundur për Shqipërinë. Drejtori ekzekutiv i Shëndresa Qytetare, Rigel Xhemollari, tregon se në zgjedhjet qendrore të 2021-shit janë kallëzuar disa zyrtarë dhe subjekte për përdorim të aseteve shtetërore në funksion të zgjedhjeve. Bazuar në ato vendimarje që ka marrë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, në zgjedhjet e pjesëshme vendore, u gjobitën rreth 7 zyrtarë dhe kandidat, u ngritën 11 çështje dhe u kallëzuan rreth 40 zyrtarë, të cilët ose nuk kishin raportuar në kohë ose kishin shkelur pra ligjin dhe vendimin nr. 9 të komisionerit. Kjo edhe nisur edhe nga raporti i Odirit, pra përdorimi i burime shtetërore, është një ndër hallkat që edhe ndërkombëtarët po vendosin si highlight ose si theks të shtuar në zgjedhjet lokale që po vinë, pra ato të 14 majit, për të pasur kujdes të shtuar, për të pasur më shumë vëmendje, për të pasur monitorues dhe sigurisht për të pasur kujdes edhe nga pjesa e administratës publike. Xhemollari tregon format nëpërmjet të cilave mund të përdoren burimet publike në funksion të fushatës elektorale. Presioni i shtuar është një tjetër mjet që përdoret për punonjësit për të bërë pjesë të lobimit për kandidatët politik. Së pari mund të përdoren asetet, siç janë shkollat, spitalet ose ambientet, cilat vijnë në dispozicion të kandidatëve për të bërë fushat, qoftë për të bërë takime, po qoftë edhe për të bërë premtime brenda aseteve publike. Së dyti përdoren punonjësit, pra nënpunësit, vendosen në dispozicion nxënësit, mësuesit, doktorët, pjesa e administratës pas së dyti. Së treti mund të përdoret pushteti për të nxjerrë akte të cilat i vinë në ndihmë kategorive të ndryshme sociale, siç janë studentët, siç janë ata personat me aftësi të kufizuar ose persona ndihmë ekonomike, për të cilët mund dalin akte të cilat ju vinë në ndihmë me bursa, ju vinë me ndihmë sociale, mund të ketë një presion të shtuar, mund të ketë një përdorim edhe të vetë administratës nga eprorët e tyre për të bërë pjesë e fushatës, duke shpërndarë në rrjetet sociale. Shëndresa Qytetare ka kryer një ankimim ndaj platformës Aktivisti të Partisë Socialiste pranë Komisionerit për mbrojtjen e të dhënave personale. Ne së fundmi kemi ankimuar pranë Komisionerit për mbrojtjen e të dhënave personale platformën e Partisë Socialiste Aktivisti, një platformë e cila në perceptimin ton dhe në gjykimin ton shkel ligjin për mbrojtjen e të dhënave personale duke marrë të dhëna personale, duke përpunuar ato dhe duke mos njoftuar as komisionerin, por as duke mos thënë në qoftë se këto dhëna do përpunohen dhe do i kalojnë të tretve, që ne dyshojmë se mund të jenë databaza e patronazhistëve ose dyshojmë që mund të shkojnë strukturave të partisë për t'i përdorur këto në fushatën zgjedhore. A keni marrë një përgjigje nga komisioneri lidhur me ankimimin tuaj? Në fakt javën e shkuar komisioneri na njoftoi se administroi provat tona, të cilat ne i kemi ngarkuar dhe i kemi çuar në zyrën e protokollit. Ne presim që besoj brenda fundit të këtij muaji ose në fillim të muajit mars të kemi një seancë ose të kemi një përballje me Partinë Socialiste për të shqyrtuar këtë fakt, por kjo nuk ngelet kaq pasi me regjistrimin e kandidatëve që ndodhin në periudhën e 14 marsit dhe mbrapa, atëherë do të kemi simbole, shenja, pankarta, numra, emra, të cilat do të jenë pjesë e fushatës online. Dhe në qoftë se këto bëhen pjesë e aktivistit, atëherë sigurisht që kjo ose problematika zmadhohet dhe hyn në kompetencat e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pse jo dhe organeve të tjera të hetimit, ku ne do jemi vigjilent, po do jemi të gatshëm që ta vazhdojmë hetimin dhe ta vazhdojmë denoncimin ton. Xhemollari analizon se është e nevojshme që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të realizojë një fushatë ndërgjegjësimi për të gjithë zyrtarët publik, për të njohur me shkeljet që mund të kryejnë gjatë fushatës zgjedhore. Së pari nevojitet që të ketë një fushatë ndërgjegjësimi nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe ne jemi duke përgatitur një fushatë ndërgjegjësimi për të gjithë zyrtarët publik, pavarësisht postit apo nivelit drejtues që ata janë, në mënyrë që t'i bëjmë me dije se kush janë dalesat, kush janë kufizimet, kush janë veprat penale, pasi përdorimi detyruar i nxënësve është vepër penale, dënohet nga 1 deri në 3 vite. Përdorimi postit, shpreha
publike e bindjeve politike ose e mbështetjes të një kandidati apo një partie përsërisht veprimi ndaluar. Pra ka shumë nga këto veprime cilat përbëjnë dhe kundravajtje dhe vepra penale dhe mund të dënohen edhe me burgim. Sipas drejtorit të qendresave qytetare, mos informimi mbi shkeljet nuk i përjashton fajtorët nga përgjegjësia dhe dënimi. Janë ose janë në dieni, pa dienia nuk përjashtohet nga nga përgjegjësia. Por ajo që duhet ndodhë është që dhe Komisioni Qendrorizdhjeje duhet të ketë një fushatë ndërgjegjësuese dhe informuese, sepse edhe nga eksperienca jonë e parshme, kemi pasur edhe raste të kandidatëve për kryetar bashkie, të cilët në seancë në përballje thonin që ne nuk e dinim që ishte ky ndalim, sepse këto janë ndryshime të reja, që janë bërë me reformën e ndryshuar në vitin 2020, pra nga marrveshja e 5 qershorit, dhe sigurisht që këto janë raste dhe situata që përballen për herë të parë edhe zyrtarët publik, po edhe kandidatët dhe subjektet. Siç e thash, padienia nuk i përjashton ata nga përgjegjësia, por nevojitet, si thua, edhe një fushatë ndërgjegjësuese në mënyrë që të mos vihemi pasaj dhe ata të mos vihen përball vështirësive. Por ajo që është e shkruar dhe ka qenë edhe para 2020-s është fakti që çdo nënpunës civil nuk duhet që së pari të shprehë publikisht bindjet e tij politike. Pra mund të shkojë pas orarit të zyrtarit të punës, brenda orarit zyrtar nuk i lejohet të bëhet pjesë aktiviteteve politike. Dhe nuk lejohet të shprehë publikisht bindjet, pra dalë media, të shpërndajë në rrjetet sociale slogane, të shpërndajë thirrje të cilat janë dhe lidhen me kontekstin e fushatës zgjedhore. Xhemollari thekson se reforma zgjedhore, por edhe ajo territoriale, duket se ka ngelur peng në disa elementë shumë të rëndësishëm për shkak të përçarjes së opozitës. Ajo që mund të themi për reformën zgjedhore, por edhe atë territoriale, mund të themi që janë dy reforma që kanë ngelur në stagnacion. Për shkak se opozita është e përçarë dhe duke qenë opozita e përçarë, ka bllokuar dhe ka penguar punën e komisioneve, qoftë aty zgjedhor dhe qoftë aty të reformës territoriale. Nga ana e reformës zgjedhore, sigurisht ka mbetur peng shumë çështje të cilat lidhen me financimin e partive politike, me transparencën e financave në zgjedhje, me ligjin e partive politike dhe me shumë marrëveshje që duhet ishin për votën e emigrantëve, e cila përsëri edhe ajo është një peng shumë i madh që nuk e dim nëse do të realizohet edhe në vitin 2025, ndërsa reforma territoriale sigurisht ka lënë pezull debatin se sa bashki do të kemi, se si do të jetë ndarja e re dhe sigurisht hym në një palëzgjedhje me këto bashki, pra me 61 bashki dhe është e sigurt që edhe 4 vite do të jetë kjo ndarje nëse hym në këto zgjedhje. Pushteti qendror me shumë gjasa do të marrë gjithë vëmendjen e zgjedhjeve lokale të 14 majit. Unë besoj që këto do të jenë zgjedhje më të mira se ato të 2019-s, të cilat ishin vetëm me një parti garuse, pra për faktin që do të kemi disa parti garuse, do të kemi garë, por e shikoj shumë të përqendruar diskursin publik të përballjes midis forcave politike, të përqendruar tek dy emra ose tre emra të cilët janë liderët politik të këtyre forcave, pra zoti Rama, zoti Berisha, zoti Meta. Nuk është decentralizuar debati, pra nuk ka shkuar debati në nivel qyteti, në nivel kandidati, nga një anë kanë dalë kandidatët primareve, të cilët nga të cilët pritet që të ketë propozime, pritet që të ketë programe ose mënyra për të na thënë se si do t'i transformojnë qytetet. Nga ana tjetër, kemi kandidat që do të rikandidojnë shumë nga kryetarët e bashkive, të cilët janë aktual, do të jenë kandidat në zgjedhje. Edhe nga këta nuk kemi parë ndonjë bilanc të punës së tyre, se sa përqind i kanë realizuar programet që kanë pasur dhe çfarë do bëjnë në 4 vitet e ardhme. Liderët politik kanë arritur që me fuqinë e tyre, qoftë politike, qoftë mediatike, të sfumojnë dhe të mos lejojnë një garë të decentralizuar, pra në bashki, dhe kjo sigurisht që sjell më pak përfshirje të qytetarëve, sjell më pak vëmendje tek qyteti, tek problemet që ka realisht qyteti, si rrugët, transporti, ndriçimi, ato që janë realisht funksionet e bashkive. Pra po shkojmë në një palëzgjedhje ku po shohim një luftë me personazhe amerikan, me një luftë politike që luhet në një nivel shumë të lartë debati dhe nuk shkon pra poshtë tek qytetarët e problemet e përditshme që ata kanë.